Tirana nisë para diferencimin e mbetjeve në burim. Eko Tirana në bashkëpunim me bashkinë e kryeqytetit ka prezantuar mjetet që do të bëjnë bledhjen dhe pastrimin e mbeturinave në zonën përreth qendrës. Duke premtuar cilësi në këtë shërbim të ri, kryetari bashkisë siguroi se nuk do të ketë rritje të tarifës së pastrimit. Ajo që shikoni në të majtë dhe në të djathtë është flota jonë, flota me cilën do të filloj pastrimi i Tiranës. Sigurisht nuk do të fillojmë në të gjitha rrugët për njëherë, do të fillojmë gradualisht në ato që quhet zona e kuqe, brenda unazës së mesme të Tiranës, po flota është një nga flotat më moderne, të gjitha mjetet tona janë Euro 6, është e kotë që ne t'ju themi qytetarëve se si duhet përdorin karburant që nuk e ndot mjedisin, nëse vetë mjetet e bashkisë nuk e aplikojnë këtë. Ndaj kemi këtu një flotë moderne, kemi një staf të trajnuar. Ambasadori italian në Tiranë Alberto Cutillo u shprej bindur se Eko Tirana do t'i sjellë Tiranës shërbimin e duhur për sa i përket pastrimit. Kryebashkiaku Veliaj u bëri thirrje qytetarëve që të ndajnë mbetjet në shtëpitë e tyre, duke kontribuar në këtë mënyrë edhe për mbajtjen pastër të qytetit.